Donaldi ironizon me Ilirin dhe ka të bëj pikërisht me Sabianin. Rivaliteti nisur brenda shtëpisë së Big Brother VIP ka vazhduar edhe jashtë. Donaldi me Ilirin nuk janë takuar më pas daljes nga shtëpia, ndërsa nuk kanë kursyer thumbat nga larg kundrejt njëri tjetrit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pasi Iliri nuk e ftoi në emision dhe publikisht zbuloi se i kishte refuzuar ftesën e tij për program, Donaldi shfrytëzoi këngën e re të Sabianit për të ironizuar balerinin. E ka bërë për mua këtë, ka shkruar Donaldi si për këngës së re të Sabianit. Fjalë kjo e përdorur nga Iliri brenda shtëpisë duke dëgjuar këngët e re të vëllait të tij Sabianit. Iliri dhe Sabiani pas daljes kanë prishur raporte dhe nuk janë parë bashkë prej kohësh. Sabi nuk i shkoi në dasmë Ilirit, ndërsa thuhet se refuzimi i balerinit për të qenë pjesë e një projekti të këngëtarit është zanafilla e prishjes së raportet të të dy personave. Thank you.